qoftë emri i Zotit ton i bekuar, vëllezër. Shumë gëzohemi sepse akoma një mbrëmje Zoti na bën derë që të vimë në shtëpinë e Adit ton. Na çlodhet shpirti jon të ngopemi, të shikojmë vëllezrit tan. Dhe kjo është një privileg, besoj, për të gjithë neve që kemi gëzimin dhe mundësinë që të jemi në këtë shtëpi. Falënderojmë Zotin. Me hirin e Zotit, vëllezër dashur. Luka, Luka 17. Atëherë Jezusi i tha dishepujve të vet, është e pamundur që të mos ndodhen skandalet, por mirë ai për fajtë të cilit vijnë. Për të do të ishte më mirë të varin në qafë një gur, mulliri, dhe të hidhin në det, sepse se sa të skandalizoj një nga vëllezërit e tij më të vegjël. Kini kujdes veten tuaj, në qovë se i të vëlla, më katon kundër teje, kjortoje, dhe në qovë se pendohet fale. Dhe si kur të më katon dhe 7 herë në ditë kundër teje, dhe 7 herë ditë kundër të kthet të ti duke thënë, pendohem fale. Atere dishepujt i thanë Zotit, na eshto besimin. Dhe Zotit tha, po të kishit besim sa një kokës i napi, do të mund t'i thotit këti malit shkullu, me gjithë rënjë dhe mbilu në detë dhe ai do të bindej. Ta në cilin nga ju po të ketë një shërbëtor që i liron tokën ose i kulot kopen, do t'i thotë kur ai të kthehet nga fusha në shtëpi, eja me një enë triez. A nuk do të thotë për kundrazi më bëj gati darkën për vishu dhe më shërbe që unë të ha të pi pasaj të hash e të pish edhe ti? Do t'a falemderoj ndoshta atë shërbëtor sepse zbatoj ato që ishin urdhruar, mendoj se jo. Kështu dhe ju, kur të keni bërë të gjitha ato që ju urdhrohen, thoni, jemi shërbëtor të padobishëm, bëm atë që kishim detyrë të bënim. Dhe ndodhi që duke urdhëtuar për në Jeruzalem, ai kaloi në për Samari të Galilesë. Dhe kur po hinte në një fshat, i dolën përpara 10 lebroz, të cilët ndaluan larg. Dhe duke ngritur zërin, i than, Jezus, mjeshtër, kim më shirë për ne? Dhe i, si i pa, i tha atyre, shkoni dhe parakituni te pripterinjt. Dhe ndodhi që ndërsa ata pashkonin u pastruan. Dhe një nga ata si e pa që u shërua, u kthye mbrapa dhe e përlëvdonte Perëndin me zotë lartë. Dhe era përmbis me fitir për tokë të këmbët e Jezusit duke falemderuar kishte Samaritan. Jezusi atëre filloi dhe t'i thotë, a nuk u shëruan këtë 10, ku janë të 9 të tjerët? A nuk gjet as një që të kthehet për të thënë lavdi Perëndis përveç këtij të huaj? Dhe i thati qohu dhe shko besimi i të shëroj. Le të ketë lavdi emri Zotit ton vëlezër, falepterim Zotin për fjalën e ti të shenjt, sepse është ushqimi jon, dhe Zotit jon Jezu Krisht na flet shumë bukur, vjen me fjalën e ti të na ushëlloj, të na forcoj, erdi në këtë botë që të bëj një vepër, duke u nështruar atit e ti komplet, dhe kjo vepër i ishte të ngjitej në kriqin e Golgothas, të kriqizoj, që të kemi ne sot këtë shpresë, që është ditë, që një ditë ne do të shkojmë fytyrë më fytyrë. Po, në përmjet këti ngushëllimi dhe në përmjet kësaj kohë që të regonte, pa pritur Jezu Krishti, thot tek nxënësit, është e pamundur të mos vinë skandalet. Besoj që këtu tutje nxënësit në një farë mënyre mund të çuditen, e thon çan këto zot që thua.
është e pamundur që të vinë skandalet? Dhe pse të skandalizohemi? Në një pjesë tjetër i thot Zot, diçka i tha Zoti dhe tha Zot është i ashpër fjala tënde. Në qoftë se nuk doni dhe ju, shkoni, thot Zoti. Dhe atje atë kuptuan dhe than, ku të shkojmë Zot? Ti ke jetë fjalë të jetës së përjetshme, ku të shkojmë? Këtu Zoti na tregon që është e pamundur që mos të vinë skandalet. Ka mundësi që në një njeri të skandalizohet, në qoftë se një njeri në botë jashtë i thot gënjeshtra? Besoj që të gjithë nuk do skandalizohemi për sa arsye, sepse dim që është nën pushtetin e princit të kësaj bote, që është djalli, gënjeshtari. Ka një njeri tjetër që të skandalizohet me njeri të botës që i bën të padrejt, do mërzitemi, por përsëri nuk do skandalizohemi, sepse dim që ky njeri është nën pushtetin e djallit. Atëre, prandaj nuk ne skandalizohemi, nuk skandalizohemi. Si do vinë skandalet Zot? Skandalet, vëllezër të dashur, mund të vinë nga ne vetë. Dhe mundet që unë, që të jem besnik, vëlla, besimtar, të vish do ditë në kishë, të punoj me të lloj mënyre të tillë, që të skandalizoj dikë tjetër. Dhe më vjen çudi, si kështu si e lexova, ku to thot për skandalet, më poshtë thua për faljen. Si lidhet kjo, si shkon kjo, nga një anë flasim për skandalet, nga një anë për faljen, në qoftë se nuk e fal vëllain, mos vall e skandalizon, në qoftë se të bën diçka vëllai, mos ka mundësi që ta skandalizosh vëllain tënd. Të thot, të thua çfarë dashuri ka ki vëlla? Ku është dashuria e ti? Ka mundësi që unë me qëndrimin tim, me mënyrën tim e brenda në kishë të skandalizoj dikë? Fatkesisht ka, se jemi njerëz vëllezër të dashur. Dhe pse duhet të bëj diçka të cilën mund të skandalizoj dikë, vëlla? Sepse duhet dhe unë të përulem, dhe ti duhet të përulesh. Sa vështirë është që të shikoj dikë, që të më ngacmoj, të më skandalizoj dhe të them, nuk ka gjë, vëlla. Prit të shkoj të lutem dhe Zoti ta më shiroj. Por ta vendosë në zemrën time dhe ta mbjellë në zemrën time dhe fillon të lëshoj rënj dhe fillojnë e shikojmë vëllan me një mënyrë tjetër pastaj, sepse më skandalizoj vëllaj. Sa e thjesht është që të them Zot fale, është e leta them. Zëmbra njerëzore qik e vështirë dhe thot dhe fjale perëndis këtë gjë. Ma na vështirëson shumë. Duhet pra brenda në kishën e Perëndis, që frima e shenjtë, që besojmë këtë, nuk e besojmë, amin, besojmë që frima e shenjtë vepron midis nesh. Nga momenti që besojmë këtë gjë, që vetë Perëndia jeton brenda në shpinë e ti, duhet dhe neve të sillemi sipas në të njëjtën mënyrë. Kemi ne të drejtë që të flasim të dikush dhe t'i themi, bën çik më tutje, se këtu unë jesh vendi tim. Ki vënd shkruan babi Kotrokoj, emrin e folsit pra. Po të jetë një shpirt i ri, një njeri i ri, do flasit të dua tek një tjetër vëlla në orën që frima e shenjtë, dhe kemi, patkesisht e kemi parë këtë gjë, në orën që frima e shenjtë flet midis nesh, ka ikur vëllai ose të shkoj për parat, i thot vëllait, a rova të të them dhe këtë gjë. Dhe midis nesh, të ketë shpirtra të rinj. Mos skandalizon vëlla me qëndrimin tënd, me mënyrën se si ecën. Dhe me e çuditshme nga këto që thot Jezu Krishti është më mirë për atë që skandalizon të lidhë një gurr këtu pra sillet në
në këtë shëmbëltir, që në të nëhapi të kuptojmë se sa e rëndësishme është që unë me qëndrimin tim, me jetën time, me foljen time, me idetë e mia, skandalizoj. Sa e rëndësishme është të thotë, diti shka, më mirë është që të marrësh një gurë mulliri dhe të biesh në lumë. Pra, përdor shumë merë, Zoti jonë gjira shumë, shumë i përvolej, kë të në zgjoj. Të thotë, ke kujdes, vëllaj, biri, se në qëfë se ti skandalizon këtë më të voglin, kush janë më të veglit? Fëmijët e vegjel, jo, janë të dobëtit në besim, shpirtrat e rinj. Vjen një fjale perëndis dhe thotë, bë diçka ndryshe në jetën tënde, dhe fillon e merë shpirtin tjetër e kape, ah, leç, thotë, janë të tepërta, nuk është kështu. Mos e skandalizon vallë. Mos shkon dhe merë farën të cilin i dha Perëndia në atë shpirt vetë dhe janë nxjerr. Mos je gjë ajo, pra, ai skifteri që merë farat. Vëllezër të dashur, është shumë e rëndësishme ashtu si shna e thot fjale Perëndis, se si duhet të sillemi tek vëllezërit tanë, në kishë, në shpirtrat e rinj, kemi pra një përgjegjësi. Ne morëm një vendim të prerë. Kush është ki? Që Jezu Krishti është biri Perëndisë gjallë dhe do ta ndjek. Dhe jeta ime më ka një qëllim. Kush është qëllimi? Që të lavdërohet Perëndis Krishti në jetën time. Ky është qëllimi tim. Gjë në ditën që do vitë të më marri. Qëllimi tim pra zbatohet në jetën time. Kur nuk lavdërohet Perëndia në jetën time, sepse unë vendos përpara qenien time njerëzore, zbatohet, unë mbas qëllimin, unë mbas pra misionin. Por më e bukur është vëllezër të dashur që Jezu Krishti na dashuron. E di që jemi mish, e di që jemi balt, e di që sot themi amin dhe duke dalë jashtë mund të bije përsëri në gabime, prandaj vjen dhe më poshtë të na bëj të ngjajmë atij. Keni kujdes për veten tuaj, për veten, në veten tonë të kemi kujdes, për çfarë gjë? Për faljen. Ke kujdes për veten tënde, që të falësh vëllan tënd, që ndoshta të skandalizoj ose diçka ndodhi. Dhe jo falje, amin, vëllatë, fala, dhe brënda, aji, them, me vetën time, tani, para falja është, duhet të ketë rënjë, falja duhet të dalin nga zemra ime. Pse duhet të dalin nga zemra ime? Sepse thot vëllau i tënd, çfarë do këtë bësh tek vëllai i tënd, e bën tek Perëndia. Ka mundësi që mos të falim vëllan tonë, dhe Perëndia mos t'i japi shpërblim për këtë gjë. Sigurisht që nuk t'i japim për shpërblim, por e bëjmë sepse vëllan ne e dashurojmë. Ashtu siç edhe unë jam mish, dhe ai është mish, dhe brenda në kishën e shenjtë. Dhe kur të gjithë bashkë ndodhemi një moment në mbretërinë e qiejve, të shenjtë pra, çdo jemi njëri afër tjetrit. Imagjino pra të vendosë Perëndia në krah të një vëllai tjetër që ke krah mbajtur rënj i dërimi. Zot, shtjen që këmë të tje nga me e mirës, po shtjen që këmë të tje. Ve, unë dua të vla, atë ke flisnim, atje ishim dhe shok, mik. Të gjithë këtu, vëlezër të dashur, jemi të larë me gjakun e qëngjit. Gjakun e qëngjit e therur. Jemi të gjithë të blerë bitë e Perëndis. Nga ka pikturuar të gjithve në pëllëmbët e duarve. Emrat tanë janë të shkruar në librin e jetës. Duhet të shoni, të shuajmë, jo, mos ndodhë kjo. Mos ndodhë kur që të shuhet emri tim nga libri jetën, sepse mbajta nga egoizmi tim diçka brenda meje. Mbajta diçka sepse unë di më mirë, mos ndodhë kjo.
gjithmonë t'i japim vend vllajt ton. Gjithmonë të kemi faljen brenda nesh. Sa herë duhet të falim, thanë. Në një ungjill tjetër thot 7 herë 77, i thënë 490 herë. 490 herë në ditë duhet të falim vëllan. Kjo nuk ka mundësi të ndodhi kaj shumë mëkate, sepse është më mirë nga ti. Në qofse nuk më të bëj det, është më mirë se nga ti, sepse unë mund t'ja arri qëllimit për këtë gjë. Pra, duhet të kemi një zemër të madhe, me shumë dëshirë të madhe për të falur. Sepse kur unë fal vëllan tim, ashtu dhe Zoti do më fali pësimet e mia. Do vë për para faljen, ashtu si shtot edhe lutja e ati im kje në kjell, falna ne, ashtu si që falim dhe ne fajtorve tanë. Ashtu si që unë, fal, ashtu fale dhe ti, Zot. Kur unë fal pak, dhe ti pak do më falësh, kur fal shumë, dhe aje shumë do më fali dhe mua. Dhe falemnderojmë Perëndin, dhe thotë që sa dhe 7 herë të vitet thotë të kthet ti duhet që ti falësh dhe duhet të thuash që zemra del brenda nga zemra time. Në duke vazhduar akoma vinë nxënësit dhe kërkojnë nga Zoti diçka. Besim. Sa e mirë që është besimi. Është një dhunti që besoj e kemi nevojë të gjithë, sepse duhet ecim në këtë tokë. Besojmë dhe jemi këtu. Beson që mund të bëj diçka më të shumë Perëndia. Beson që më shpëtoj, më shëroj, më shpëtoj, më oqi peshën e mëkateve dhe jam këtu sot dhe për këtë luftoj. Beson që mund të shkoj dhe më tutje në jetën tënde. Gjerë këtu është besimi tënd. Gjerë në këtë pik kur Zot vi 7 me 8, 8 me 9 vi në kish sepse të falemderoj dhe për mrekullit e tua dhe gjerë këtu është besimi tënd, më tutje nuk mund të shkoj. Dhe këtë e din nxënësit dhe çfarë thon? Zot na jep dhe më tepër besim, sepse ki besim min na solli gjerë këtu. Por duhet eci dhe më përpara dhe të ndjejti. Kur Jezu Krishti vjen të zbulohet dhe fillon dhe ecen me Zotin tënd në kra për kra dhe çdo ditë kem eksperienca, kam mundësi diçka dikush tjetër të thotë diçka tjetër. E shijuam, e njohëm dhe ecim bashkë. Dhe falemderojmë Zotin, sepse Zoti jon Jezu Krisht ka besim të pa kufishëm, mund të t'japi sa të duash, sa të kërkosh, mund të t'japi. Dhe si e tregon këtë gjë? Thot, në qoftë se keni besim sa një kokër sinapi, do shta njifni të gjithë shumë e vogël, mund t'i thoni këti mali, shkullu me gjithë rënjë dhe mbilu në det. Dhe ai, pa përshëllin një shëmbëltire, Zotit. Pse? Që të zgjojmi, që të kuptojmë se çfarë besim duhet të kemi. Dhe apostolët nuk u futën do njëherë në një tundim të tillë që të marrin malin ta çojnë në vend tjetër. Nuk është ky puna e besimit. Nuk mund të lëshojmë, të ndrojmë botën me këto gjëra. Por qëllimi është që të ndroj vendin e zemrës time, të ndryshoj vendin tim në gjërat me Perëndin. Të filloj të kërkoj nga Perëndia dhe të shijoj, të marrë. Besoj që të gjithë kemi brenda në jetën tonë frymërore diçka pra apo besimi, shenja besimi. Diçka kemi kërkuar, diçka morëm, por në çfarë duam vëllezër të dashur? Dhe në këtë duhet të jemi, ta them, të pabes, do me thënë, duhet dhe tjetër, Zot, duhet dhe tjetër besim, duhet dhe tjetër, duhet akoma, do me thënë, duhet të eci akoma më tepër në atë për të cilën ti më thyre,
të shkojmë pak më të thellat tani. Miri ishim në të cekta, tani të shkojmë çik në më të thellat. Tani së shpeti vëllezër të dashur, kisha një ngjarje, një gjykim. Ishte, do të thoshe, është njerëzore, ishte shumë i vështirë njerëzore. Por, isha mërzitur shumë, isha tronditur shumë, pse më ndodhi kjo tani. Dhe ditën e gjykit shkoj në lutje. Sepse kemi një privilegjë neve që të lutemi dhe të shkojmë, të themi të gjitha tek Zoti jon. E them, Zot, të lutem, mere për si për këtë gjykim. Dua të lutem shumë, nuk më friksoj, du të them të vërtet, nuk më frikon dhe përfundimi, por vetëm kjo gjendje, nuk isha pakje. I tha, Zot, mje pakje, këtë shkoj atje tutje, dhe mos të duhet të bëj asgjë. Dhe barova dhe i ka lutjen. Zbrita në gjykat dhe prisi atje gjykatësin, erdi gjykatësi dhe më thot, çfarë është të them unë, avokati do me thënë, do thuash këtë, do thuash atë, do thuash këtë, më thuash edhe shpejt, kishte filluar dhe gjykonte ai gjykatësi. Në një moment, filloj dhe gjendja time, problemi tim. Më thot, di nga kjo, filloj ai avokati tim, nuk thoshte gjë, filloj ai avokati tim, kjo, ajo, dhe kam sjell edhe Zotin kondrokoj që ty flasi. I thash, oh, çfarë do them unë tani, thash. E kisha haruar të gjitha që më kishtë thënë avokati. Filon gjykatësi, thot, çna thot njeri jo, këto janë gjera të ligjit, mbaruam, kalojmë në gjykin tjetër. Qëndrova unë dhe shikoja, tani, thot kjo tani. Thot, ti them, me kuptova, thot, ajo, faleminderit shumë mirë, në më kartat, jepi dhe një letër ati, kisha marrë leje, dhe vjen, unë kisha ngelur i ngrirë tani, diçka ka ndodhur, por unë s'kuptova asgjë. Më thot, mbaruam, thot, avokati, më thot, në orën 9 ishte gjiki në 9:04, nuk do më thot diçka. Jo, më thot, mbaruam. Vëllezër të dashur, përgjigjet Zoti. Zoti është i mrekullueshëm dhe përgjigjet. Çfarë do që ti kërkojmë, do na i japi. Me çfarë besim do shkoj? Ç'është ajo që dua të fitoj? Unë në lutjen time, kjo ndoshta ishte Zoti, në përmjet frimës së shenjtë, nuk ishte të fitoj gjikin, më jep paqe, i thash. Më jep gëzim që të shkoj çfarë ishte për të thënë, do thotë të bëhet dëshira tënde. Dhe në jetën tonë do të kërkojmë Zotin që të bëhet dëshira ti, jo dëshira jon. Nuk duhet të bëhet dëshira ime në jetën time, duhet të bëhet dëshira tënde, Zot. Kush është dëshira tënde? E mira e përsosura për mua. E ka përgatitur ai për mua. Unë nuk di se çfarë duhet të bëj. Nuk di kush është e mira për mua. Imagjinoj, por nuk e di kush është e mirë për mua. Ai e di komplet veprën e përsosur për mua dhe ka parashkruajtur dhe më thot, do më ndjekësh, do t'i jap unë të më të mirën. E besojmë këtë sot, vëllezër të dashur. Besojmë që Zoti ka përgatitur veprën e tij në jetën tënde. Sot mundet shti të thërasësh Zotin dhe të bëj veprën e ti në jetën tënde, në mënyrë të mrekullueshme. Beso në Jezu Krishtin dhe do të shpëtosh ti dhe familja tënde. Po është e vështirë kjo gjë, ti dhe shtëpia tënde do shpëtosh. Nga çfarë Zot? Së pari nga djalli, që kërkon jetën tënde, këtë të rufiksi, do djalli shpirtin tënd që të ta marri dhe lufton Krishti jon që të fitoj dhe të vendosi brenda në tufën e shenjtë. Falenderojmë Zotin.
dhe tani vjen më poshtë e thot përsëri diçka të cilën e mua nuk më ngjiste shumë kjo gjë. Tani më flet për besimin, tani më thot për një shërbëtor i cili bëri diçka të zotit ti, dikush zotri, nuk di thot punëtori që vjen nga fusha, hajde të hash ti, të hash, pasaj të më vësh mua. Thot, mbarove punën në fush, hajde këmua tani, vendosëm dhe mua ta, pasaj kur të mbaroj unë, rridhe ti të hash. Dhe nuk mjafton vetëm kaq. Duhet thot, ai shërbëtor duhet i gëzuar tek pronari i tij. Po këtë lexova, si lidhet kjo gjë tani? Si lidhet besimi tani me shërbëtorin më poshtë? Dhe vjen frima e shenjtë vëllezërit dashur, dhe çfarë thot? Besimi do të sjelli përfundime. Po ke nevojë dhe për uljen, që të mundesh të shijosh ato përfundime. Çfarë do të bësh, nuk është tëndja, thot, ashtë dhe juve, ato që bëni gjithmonë për juve, për veten tuaj, do të thoni, jemi shërbëtor të por uluta dhe shushërëva se kisha besim. Ishte tëndi, vëllezër të dashur. Nuk ishte tëndi, ishte Zoti që të shpëtoi. Uluta dhe Perëndia më solli një gëzim dhe dhash lek në kishë dhe Zoti më bekoi. Nuk janë lekët e tua, vëlla. Zoti ti dha. Nuk bëre ti mirë punën edhe të erdhen lekët. Zoti të dha punë dhe lek. Dhe më kujtohet, ishin di vëllezër. Di vëllezër. Duke diskutuar, thësh njëri tjetrit. Unë në kishë kam të drejta. Pse këtë drejta, vëlla? I thot tjetri. Sepse diu, unë kam bërë këtë, kam bërë atë, dhe ai ka të drejta, dhe ai ka dhënë lek, kam të drejta në kishë. Por për je, vëlla, tjetër ishte kështu. I thot, ti ke një shtëpi, nuk e? Po, i tha. Je pronari shtëpis, nuk je? Ja, po, jam. Ke vegla? Kam. I kishe pare se të ndërtoje, po. Ke që kam? Kam. Mistri, ke? Kam dhe mistri. Ata të ndihmuan të ndërtoje shpinë, nuk të ndihmuan? Po, më ndihmuan i thot. Po. Atë që kanë që bërë gozhdove gjithë gozhdat e shtëpisë, ka të drejta mbi ti që je pronari. Ishte vëlla e mirë. Oj, jo, nuk ka të drejtë. Ashtu si shma thua, dhe portofolin që ka lekte tua brënda, ka të drejta në shtëpinë tënde. Në pronë e atit tëndë nuk e të drejtë. Je një vegël të cilën Perëndia të përdor që të mundë të bëj veprën e ti. Sa të drejt ke vëlla ti brënda në këtë vepër të cilën forcën të e vetë Krishti. Sa të drejta ke ti brënda në këtë tuf të cilën të ka bërë hirë Perëndia dhe je brënda. Ato që në detirojt në kush është, jemi të pavlefshëm, Zotë. Bëna të enë të përdorëshme në duart e tua, duam o Zot, sot, të na përdorësh të na vendosësh brënda në këtë tuf dhe të na bësh enë të zgjedhura, të përdorëshme. Nuk do të jemi në një kjoshe i braktisur, imaginoni një çekan që është për të edhur poshtë tani, për të djegur. Dua të jemi një vegël të cilën të jemi në duart e tua dhe të shërbej brënda një pun të shenjtë, por të drejta ke vetëm ti, o Zotë. Unë të vetëm të drejtë që kam është të sjellë zemrën time
Ti një flijim të gjallë për para teje. Të, vetëm të drejtë të kam, duhet të jem i përullur në këmët e tua dhe të shërbej vëllezërve të mi. Të vetëm të drejtë që kam është që të kërkoj falje. Dhe falemnderojmë Perëndin vëllezërit dashur se Frima e Shenjtë na kontrollon dhe na jep mesazhe të tilla dhe në jetën tonë personale. Le të lëshojmë të drejtat dhe të shikojmë çfarë mundemi të marrim nga Zoti. Ne, pra, shërbëtorët të pavlefshëm, të na laj gjaku ti i shenjtë, të na pastroj. Por vazhdon Zoti jonë. Dhe këtu është, do të them, dhe të më vonë me gjikimin. Ka interes të madhë. Dhe kur doli, për të urtuar për në Jeruzalim, a i kaloi në për Samari dhe Galile. Dhe diku në rrugë takoi 10 lebrërës. Dhe a i, ata, filluan të thërisnin. Jezus, na ki më shirë për ne. Dhe me zë të madhë, nga distanca, sepse nuk mund t'i afrëshin botës ata, ishin të sëmur lebroz, dhe nga distanca thërisnin, dhe ne kemi privilegjin sot të thërasim të këzoti ati jon dhe të në përgjigjet. Kemi privilegjin sot që të marim qëfar do dhurat që ka pregatitur të zoti jon për ne. Sot ka diçka të pregatitur për ne, mos të ikim pa e marë sot. Zot, dua të madhurosh atë që ke pregatitur. Dhe Zoti jon këtu tani tregon pjesën e besimit tek nxënësit. Dhe i thot atyre, shkoni dhe tregoni tek pritërinjt. Tregojni pra, sepse lebra nuk shëroi kurrë, ajo që mund të tregonte diçka ishte diçka shenja në lëkur ose diçka tjetër, por lebra nuk kishte ilaçe për lebrën. Par ata besuam në fjalën e Perëndis. Dhe këtu është një shenjë besimi që të na thërras, na thërret Zoti. Vjen Zoti dhe të thot. Dhe thiri plejt, t'i ulim me ladh dhe me besim shëron të sëmurët, të lijen me vaj prezvit, plaku, lutemi të gjithë bashkë dhe nuk bëhem mirë. Baroj. Gjerë këtu ishte besimi. Nuk vazhdon. Nuk del më jashtë portës. Nuk ka mundësi unë të shkoj në shtëpi dhe të jem i shëruar. Nuk kam besimin që unë atje ku gjinjëzova, erdi Zoti dhe me mbuloj. Por unë jam, kam temperaturën akoma. Nuk besove se të shëroj Zoti. Ku është besimi tëndë? Këtu 10 lebrozët, sa i pas Zoti shkoni, nuk u shëruan, por në rrugë u shëruan. Filluan të shkojnë me lebrën e tyre. Na tha Zoti të shkojmë. Shkojmë me lebrën time të tregoj që jam lebroz dhe në rrugë pastrohem. Kur beson që sot Zoti do të shëroj, besoj me gjithë zemrën të ndevla dhe i këndej i shëruar. Mos të hinë dyshimet brenda në zemrën tënde, të shërohet, të shpëtohet familja tënde, beso, dhe sa të shkosh në shtëpi, do të presin të gjithë të gjunjëzuar. Beso që Zoti është i fuqishëm që të bakësoj edhe në makinë. Besoje dhe do marrësh. Zoti është i fuqishëm që të japi sipas besimit tënd. Dhe ka nevoj kisha që të të shikoj mrekullit e Perëndis, midis nesh. E një kish që ke pushtet, ku të shkelësh mbi gjarë prinjë dhe mbi sfurqe, mbi akrepa, dhe të lutesh mbi të sëmurët dhe të shërohesh. Ka pushtet kisha që të mund të thua është të kisëmurit që u dhe ecë. Ku është
të këti besimi që të të mundesh të betë i mrekullushëm brënda në kishën e shëntë. Ku arin besimi tëndë? Tek vajze a ereu, e nëzori të gjithë jashtë, le ditre. Qëfar duhet të bëjë Zoti? Të nëzori të gjithë jashtë, të nëlëshoj sa kanë besim? Jo, të gjithë të besojmë. Të gjithë të besojmë tek fjale shkruare përëndisë. Jo tek ato që themë unë ose thotë i kusht tjetër, por tek ato që janë të shkruare nga frima e shenjtë. Qëfar? Që besimi tënd ka forcë të të lëvizi malin, kë malin e zemrës, malin e pengesave që ka vënë në zemrën time, që të më japi munges besimi, të më japi dishime. Zoti ishte fuqishëm të të nxjerrë këtë mal, dhe të të bëj një burr besimi, një burr që të shkelësh mbi gjarprin dhe mbi akrepa, një burr që frimëror që mos të këndroj asë njeri për para teje dhe djallit i kip nga për para teje. Dhe kemi nevoj tani kote fundit vëllezër dashur të ndjejmë frimin e shenjt të jetë e fuqishme brënda në kish. Të shikohen, të qojnë të vdeskurit, të qojnë të sëmurët, kemi nevoj që frima e shenjt që të veprojmë i disnesh e besojmë këtë vëllezër sot. Beson sot që Zoti Jezu Krisht është i fuqishëm të të shëroj, të të shpëtoj, të të marrë çdo problem nga jeta tënde. Në qoftë se beson, sot do ta marrësh. Sot është dita që besimi tënd do të japi atë të cilën Zoti ka përgatitur për ti. Besoj tek Zoti Jezu Krisht dhe do shpëtosh ti dhe familja tënde. Mos disho vëlla, mos nguro, këtë thuash Zot, unë sot jam gati të pranoj fjallën tënde të shenjtë. Dhe falemderojmë vëllezër të dashur Perëndin, sepse ikën, shkuan dhe treguan në rrugë, shikojnë që po pastrohen. Nëndë vazhduan. Njëri u kthie. Dhe u kthie që të falënderoj Perëndin. Dhe më baza kush ishte vëllazë? Që ra në gjunjt. Dhe e falënderoj me gjithë zemër Zotin. Në atë moment Zoti jon nuk bëri shpëtim në trup, po bëri shërim në shpirt. Dhe ajo që na intereson, vëllezër dashur, është shpirti jon. Në atë që ne luftojmë sot, është shpirti jon. Trupi këtu në tokë do mundohet, por Zoti do shpirtin tënd. Atë të cilën është në përjetësi shekullor, nuk është për pak. Dhe që të vazhdojnë qik dhe temën me gjikatën, barova shpejt nga gjiki poshtë dhe u ktheva në shpinë time, shumë shpejt. Dhe sa shkova në shpi, gëzim unë, nuk thash asgjë, isha fluturoja. Shkoj në shpi dhe filloj punën. Shkoj majtas, bëj një punë, bëj tjetërën, bie për gjumë, dërova Zotin, isha në regull, i thash si, shkoj, më tha gruaja, shuo, shtë të them, lavdi Zotin shumë bukur. Ra shpër gjumë dhe qëjmë në mëngjes. Dhe vjen frima e shenjtë vëllezër. Dhe më thot, 10 lebrozët, bëra si kur zdia. A, po, 10 lebrozët. E ti ishe tek nëndët, i tha. Qarë tha, ti je tek të nëndët. Po, thash, thot, Zot, thash, Perëndi, kur u ktheva, nuk rash në gjunjë si rash kur para se të ikja, kur rash para se të ikja të lavdëroja, Zot, besimi tim ishte fuqishëm brenda me e ti. Bëra përfundimin, ishte shumë bukur, e leni, shkuam shumë mirë.
vetëm kjo ishte njeri. Shko falemderoj atë të cilin të dha forcën, shko të ka e i cili bëri ndëririjen dhe thuaj një falemderit. Një falemderi kërkon Zoti. Dhe m'ngeli mendja dhe thash, o, po mendoja, ah, është mendimi tim ki, thash. Mendim. Dhe ashtu si që vishesha, kam si vazhdim në mëngjes, vendos që stacionin e kishës dhe sa apet stacioni, thot vëllaj, le të apim tek 1923, Luka 17, tha 10 lebrazët, do të dëgjosh dhe direkt tani, do të dëgjosh edhe nga predikimi, unë të thash në përmjet firmës e shenjtë. Të thash që ajo që ishtë si basmeje, thot Zoti, prap besim paktje. Dhe na kalon vëllezër të dashur nga besimi në besim. Na ecë, na qonë për para, Zoti. Mos u trëmbë, atë më tha, mos u trëmbë se ishe në të nëndët, tani mund të eshte të kënjëri, nuk është asë njerë vonë. Nuk është asë njerë vonë të këthesh e të thuash, Zotë, përëndia im falem, na një, Zotë, kemi probleme, kemi mungesa, kemi defekte, nuk është dhe nuk në një, por na i kërkon që ne të bëjmë dëririje sot. Sot, Jezu Krishti kërkon të visha vërti, që të esni bashkë, të dëgjosh apat e ti, të shtrihesh në darkë me të dhe të qohesh në mëngjes me të, të flasësh me të. Pra atë do Zotë i jonë, një lidhje, një bashkë bisedim, ti thuash falemderit, të lavdërosh Perëndin, për atë që do të bëj sot, të thuash falemderit Zot, sepse sot do përgjigjesh lutjeve të mia. Ke je përgjigjur lutjeve të mia. Të falemderojm Zot, sepse ti do më japësh besim dhe do bësh mrekullira në jetën time. Dhe thot, nuk u ndodh asnjë tjetër nga të nëndët, asnjë. Uroj që Zoti të na sjellë vëllezër të dashur, të na bëj vetëm si Samariti, dhe të kemi gjithmonë në zemrën tonë të ngjitur tek Zoti, të shkojmë dhe në vazhdimësi tek ai. Por me mrekullueshme akushesh vëllezër të dashur, që Samariti fitoi dhe diçka tjetër. Dhe i tha atij, "Çau, shko, besimi tënd të shosh, të shëroj, të shpëtoj." Ne atë duam vëllezër të dashur. Nuk ishte lebra. Lebra është shkaku që të vishtë e këzoti. Po, gjëja që ne duhet të kujdesemi është besimi të shpëtoj dhe je i shpëtuar dhe i shëruar biri Jezu Krishtit. Pra, Zoti vjen vëllëzër dashur, jemi afër, duhet të kemi veshët tanë të stërvitur, të jemi të ngjitur tek Zoti Jezu Krisht, që të mundemi të shkojmë në qiell. Zoti të na bekoj. Sëste et...